Disenjatorët e njohura të modës, Vlora dhe Kaltrina Fashion Designer, vazhdojnë të sjellin art të bukur në kreacionet të tyre unike. Ne vizituam atelen e tyre në Ferizaj, ku Vlora na tregoi detajet e rëndësishme të veshjes që duhet t'i dini e femër që të duket të veçantë në natën e vitit të ri. Kjo është kreacioni i cilin ne kemi pasi propozim sante për gjitha ato femrat që kanë dilema si më duhet natën e vitit të ri, do me thonë një prej natëve ma të rëndësishme të vitit, ma festive, kisha me thonë. Jo, rastisht e kemi përgjithë dhe ngjyrën e kuqe, është ngjyrë shumë elegante, mirë po dhe i përshtatet ngjyrave, dritave, vezullimeve, i përshtatet ma shumë dhe ma nasaj natë. Detajet cilat i ka fustanin, janë edhe pse është me gjatësi dhe ma një shkurt, për me bo pak ma të rëndë. Këtë detajin alë këtu prej peluqit, prej gzofet, e i përshtatë stinës të lës jemi, dhe me thanë, e jep edhe në ndjenjën e ngrosit. Mas ne këtë detajet ku ndore që janë, ruzat, gurt, për me ashtu, dhe me thanë, me dalë edhe ma elegant, ma glamuraz. Linja cilë ne kemi para pash, një linje rehatshme, nuk është ashtu fikse dhe shumë e ngusht me qenë për trupe, ofran edhe rehati, dhe këtë detajet këtu të premja, falta cilat kemi përdojt, qesin në trup kogja mirë, një linë fiksune të përshtatshme për femra. Ajo na tha se edhe pse vitet kalojnë, ngjyra kuqe mbetet simboli festave të fund vitit. Pa tjetër se ngjyra kuqe nuk do të mungaj as njerë rige, sidomos në rastën e natët vitit të ri, do me thonë. Me njëherë pas nuancave të mbyllta, cilat preferon gjithmonë prej neve femrave, edhe nëse dalim jashtë ngjyrës zezë, preferojmë të qëndrojmë në ngjyrat nuancat mbrojtë në përgjithësi, sidomos në stilin që jemi, mirë po e kuqja qëndrojmë favorite, sidomos natën e vitit 30 e kësaj prapë. Dyshe që punojnë fuqishëm në industrinë e modës dhe që janë shpallur edhe dizajnatorët më të mirë në vend kohë më parë, ato kanë prezantuar tashmë edhe një koleksion të ri, me fustane të festave të fundvitit, ngjyrat e kuqe, materialet të rasha, ishin pjesë e këtij koleksioni. Atëri ke koleksionin në cilën e sjellëm para 2-3 diteve, është një koleksion i cili ofron do të thotë shumë zgjidhje, si për festat e fundvitit, ashtu edhe për sezonin vjeshtimit, domethënë për këto kohë të ftofta në të cilat do të thotë kemi dëshirë prapë me udok mirë. Në koleksion domethënë ka fustana gjata, të shkurtra, linja e gjerë dhe linja e ngushtë. Në përgjithësi janë modele do të thotë shumë përshtatshme, sidomos nga ana edhe materialeve, por edhe e premjeve. Ajo që ka dalën më shumë të këtë koleksion është që në mes në shumë materialeve ku bën pjesë, domethënë llojit të shtofnave, materialeve të pambukta, detajeve prej gzofit, siç janë këtu te pjesa e lartë, ne kemi përdorur edhe material i cili është shumë i rehatshëm dhe i shumë i përshtatshëm për stilin e dimrit, të shkjala për materialin e plishit, është material që ne e njohim gjithë. Ka nuanca shumë të mira dhe ngjyra shumë të mira prej gjitha kreacioneve do të thotë. Dominon ngjyra e zezë, e kuqe, pishnje, gjelbër të mbyllt, ulli, do të thotë këto nuanca të mbyllta të cilat i kemi sjellur me këto materiale. Plishe për dalim prej herave tjera, këtë rast kemi arrit me sjell edhe me dizajn, do të thotë më herët nuk ka qenë, pavarësisht është si material i më hershëm. Mirë po tash kemi, kjo është ndryshimi që kemi bë tash. Ka shumë detaje të tjera të bukura, shihni në të gjitha kreacionet e fundit. Cili vitë të më parshme, sa vjen e bëhet me prezente tek dizajnatorët, edhe Vlora dhe Kaltrina, në kreacionet e tyre të fundit, kishin sjell një stil të viteve të 20-ta, një femër plot elegancë dhe sensualitet. Në përgjithësi stilet gjithmonë do thotë po ndrohen, po rikthehen, po gjithherë të përshtatura në kohën cilën jemi ne tash. Edhe fustanin cilën e kemi këtu përpara ka prej do thotë stilin e viteve të 20-ta, një kreacion dhe cilat e kemi sjellur edhe në një sfilat, po që kemi prezantuar dhe me shooting ende nuk është postu do thotë në fanpage, shumë shpejt do t'jeti gatshëm, do t'kemi edhe foto me i pa kreacionet edhe ma mirë. Po cili ishte mesazhi i Vlorës për të gjitha femrat që të duken sa më bukur në natën e më të rëndësishme të vitit?
zgjedhi do të thotë nuk është pa qeter gjitha ato femna që kanë të shirë me odok bukur, mirë po mundësit janë të ndryshme. Unë japë si propozim që të bëjnë një kombinim të qka më ndryshe, të eksperimentojnë, të provojnë diçka më ndryshe, do thotë me tesha cilat i kanë në dispozicion, ndoshta me u rikthy në pjesë të dollapit cilat kemi lënë, gjana që nuk i veshim çdo ditë, ngjyra që ndrojnë këto më festive, le të përdorin detajet të ngjyrës të kuqe dhe e di se do t'ja dalin në një kombinim do thotë të kënaqshëm, të përshtatshëm për natën e vitit të ri, një rrip i holl në bel, cilin se kam nuk prej kohesh, ose një këmishë e bukur, një fund glok, një fund me falta i viteve të mëhershme dhe besoj se do të dukem shumë bukur. Në atelejnë saj, kishte fustan nga më të ndryshmet, për një femër që dashuron elegancën dhe stilin unik. Vitin që po lëm pas, ishte shumë frytëdhënës për dyshën Vlora dhe Kaltrina, duke sjellë gjithmonë risinë e kreacionit të tyre.